RDC. Provo platformën TV Alfalas me mbi 200 kanale Shqip nga të gjitha trojet shqiptare, plus 2000 kanale nga e gjithë bota, gjithashtu TV Alp ju ofron pakon e digital dhe Tring TV. TV Alp është vetëm platformë shqiptare që mund të shkarkoni aplikacionin në Smart TV. Gjithashtu me një abonim, shikon në tre pajisje në të njëjtën kohë falas. TV Alp e vetëm platformë legale në Amerikë dhe Kanada. Vizito webfaqen tval.com apo kontaktoni në numrin 877-448-8252. Përshëndetje dhe mirë se vini në Noli Show, Noli TV, këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Si çdo herë unë po mbaj emisione dhe po kam njerëz të ftuar anëmban shqiptarisë, një gjë shumë është e bukur për herë të parë. Me të vërtetë kam shumë njerëz, kam shkrimtar, poeta, regjisor, artista njerëz, por sot unë kam meton aq i manitun që e kam të ftuar sot Gzim Ajgeraj, shkrimtar. Mendoni, kuptoni, 220 libra më shkruajt për 35 vite. Kjo është një fenomen. Kjo është një fenomen që unë për veti nuk kam pa një jetën time, edhe nuk kam pas njëri që të bisedoj si ka ardhë puna dhe si ka ardhën ai rrugtimi këti personi që të shkruhen 220 libra për këto vite, por unë do të kam derin edhe do të kam knetsin që të kam zotrion, Gzimin nga Zvicra e bukur, me të vërtet shumë i ri ishe dalen, edhe kisha pasë të dëshirë që të pyti se ke kalu sot ditën e sotit. Përshëndetje dhe mirë se ke ardhë, Gzim. Përshëndetje ndërëm, zëtëni Nazim Salihi, përshëndetje për juve, stafin tuaj, ekipin tuaj që shpesh edhe i harrojmë në prapaskenë, sepse janë ata që na sjellin pranë valve. Përshëndetje edhe për gjithë opinionin tuaj, dëgjuesit, shikuesit tuaj, te Atlantikut dhe knej. Unë ju falenderoj për mundësinë që na keni dhënë, të paktën të prezentojmë, sepse kryesisht jam njeriu i më i heshtun që mund ta gjend, mund ta ketë letërsia, sepse gjatë gjithë kësaj pune kam punuar në heshtje dhe nuk kam kërkuar një loj prezentimi e pompoziteti me i bon vetës, sepse është natyra ime, jam modest kështu, kam dëshirë të punoj në heshtje, le të flet koha, le të flet punë, le të flet bagazhi, por le të flasin vitet dhe mosha. Ndoshta shumë shpesh edhe mund thuhet tek artistët, tek krijuesit, shumë më vonë, apo shumë më shumë flitet pas vdekjes tyre, dhe kjo ka ndodhur në histori, si në artë, si në kulturë, si në letërsi, gjithandej. Pra, kryesisht kam qenë modest në këtë drejtim dhe me media gati-gati pak mundësi, apo mund themi, ka pas raste sporadike kur kemi bën intervista, sepse jemi largë vendindjes, largë mundësive të televizioneve që janë atje, por këtë kohën e fundit sikur ka shpërthyer pak kjo dhe kam filluar në to 2-3 vitet e fundit gati-gati shtesh më ngjan që t'jem në për media. Ju falenderoj juve për mundësin që na jepni për të paktën të prezentojnë. Gëzim, një fenomen që ka e pashtë të edhe më pëlqeu shumë. Thash, unë kam marrë shumë njerës që kam marrë shkrimtar, po edhe autor që the. Edhe kur erdhë pyetja se do të jeni ju në emisionin tim, edhe gjurmova dhe thasho, më tha, kur biseduam më tha të shkrimtar. Edhe shkrimtar thash, okej, por tani kuptova diçka, edhe thash, shkrimtar, por me një bagazh të një bagazh që do të them, ndashtë edhe një dy java, tri, do të me hy edhe me korrigju për tyje, edhe me shiku se aq bagazh të mirë.
këto libra të mrekullueshme, po s'kishe lënë më burrë sen pa shkruar, s'kishe lënë sen pa bo. Prej fëmijërisë, nuk e di kur ke fillu, kur ke qenë i vogël me shkru. Na tregu pak të lutem. Po. Gjithsesi, unë jam i lindur në Prizren, pra në një rrethin të Prizren, por i lindur në Prizren jam dhe kam jetuar në një zonë që quhet Vërrinj, pra Malësi e Vërrinjit sot. Quhet prandaj më vonë përsëri jam vendosur në Prizren dhe shkollimin kam mbaruar në Prizren. Duke vazhduar më tutje dhe një lloj specializimi kam mbaruar edhe këtu. Koha dhe periudha kur ne kemi filluar atje ka qenë periudha apartheidit që shumë tani më të gjithë e dim Kosovën e viteve 90 aktej dhe kam pas rastin që të shkruaj dhe të botoj edhe në për mediat e kohës, por edhe të botoj edhe libra. Pra ka qenë një ideali imi dhe një kundërvënje imja kundër robris, pra një shpërtimi brendshëm kundër robris. Dhe forma më mirë që unë kam gjetë në atë kohë, domethënë ka qenë mundësia që unë ta shpreh atë paknaqësi ndaj shpërtimin tim të brendshëm përmes krijimtarisë, përmes librave dhe gjithsesi të arrim deri këtu ku jemi. Pra kam filluar në rilindjen e Kosovës atje, kam botuar diku një 10 libra përpara luftës, por edhe gjatë luftës kemi botuar. Kam botuar artikuj, kam botuar në për revistat e kohës, pra po flas gjithmonë për periudhën për para viteve 99, për të vazhduar mëtej edhe në këto kohë të sotme. Kam bar një punë shumë dinamike dhe shumë intenzive, kam punuar vazhdimisht, nuk jam ndalë asë njëherë. Pa shikuar anash, jam munduar ta kalit vetë vetën, ta formoj vetë vetën timet, punoj me vetë vetën aqë shumë sa për të arritur që ndoshta kanë, është synimi im të arrim majet, dhe me gjithë se majet është ndoshta mund jetë dhe pa mundur, por unë mund them se në poezi kam një stat të mrekullueshëm që sot mund t'i them vetë vetës, por edhe miqtim të mi e vlerësojnë atë, pra në poezi jam shumë i qëndrueshëm lartë, por se kam krijuar në të gjitha zhanrat letrare. Ju ndoshta keni mund ta shihni CV-n time që të biografisë dhe besoj se me kohën do të shpalosemi. Pra, po kthem edhe një herë, kam filluar qyshiri si nxënës si gimnazist, kam botuar në për revistat e kohës, herë më janë botuar e herë jo, sepse dihet sistemi, dihet cenzura dhe dihen rrethanat e asaj kohë. Shpesh ndoshta dhe kemi vënë veten edhe jon pozita të duhura, kemi hecë sikur në përteun e shpatës, sepse të marrësh lapsin në ato kohë dhe të shkruash pra ke qenë në një lloj pike që shumë shpejt mund të stigmatizosh dhe mund të vendosin përpara një akti të kryer. Por megjithatë vendosmëria jone ka bërë këtë që ne të jemi këtu ku jemi. Me kohën i ri jam larguar edhe nga Kosova. Jam vendosur në Zvicër dhe këtu pastaj kam vazhduar edhe aktivitetet, sepse kam qenë dhe mbetem idealist i kombit, dhe i tillë, domethënë kam mbet i paluajtshëm, këtë ma ka krijuar edhe pavarësia ekonomike që kam, dhe pa u luhat majtas e djathas, pra kam mbrojt idealin tim, kam dash t'i sjelli popullit tim diçka të bukur, atë që jeton brenda me, për ta sjellë libra dhe kam dashur që këtë ideal, këtë vit, ta sjell edhe tek njerëzit e mi që edhe ata të kenë një shëmbulltyr, kenë një vizion se si duhet punohet për vendin, për kombin, për popullin dhe si duhet të sillen ato vlera që ka njeriu për të sjellë si një lloj edukate për të tjerët. On kam pa se ke sjell shumë zhandre. Ke shkruar mbi 41 poezi, edhe kisha pas dëshirë, a me ne i tërgubile sa do qoftë, cilat kanë qenë poezi që i ke shkruajtër me knatësi, ose qëfar peshe kanë pas edhe, qëfar rukëtimi është bëhatë të e poezia? Po, duke filluar nga libri i parë, pra, kur është botuar në rilindje, Klithë në Malje është një libër, brenda ati libri kam shpalosat botën shpirtrore si i ri, dhe më thonë, jasaj moshe. Me gjithat të brenda ati libri shpalosat dhe pak ideal
në atë libër, duke sjell për masat e gjëra, për rinin e atërshme, për rinin asaj idealistët asaj kohët, për e cila përballë çdo ditë me okupatorin në përsheshet e Kosovës. Dhe si e tillë, brenda ati libri kam, jam përpjekur të shpalos atë botën e brendshme të, të moshësimit, moshatarve të mi, si një ideal i cili do të na duhet, do të bëj dritë në udhëtimin tonë si kom. Pastaj jam përpjekur të kam vazhduar për një herë të botoj librin Ëndra për parajs. Ky libër më nxit Ali Bodrimia i ndjerë, sepse e kam pas mik të mirë, Aliun, Azem Shkrelin, dhe gjithë krijuesit e lit të asaj kohe. Pra, thotë, kur kam qenë në Tiranë, thotë, më kanë pyetur Ali Bodrimia a shkruan lirika dashurie. Thotë, i thash, unë shkruaj, por jo asë lirika, çfarë kërkohen shumë herë ke parasysh. Dhe më tha, jo, nuk je poet, sepse nuk shkruan lirika dashurie. Aliu ka qenë majat e elitës krijuesve. Dhe më thotë mu, provo, thotë, me që je shumë i ri, thotë, provo të shkruash lirika, dhe lirika dashurie. Edhe unë nuk e kam natyrën atë shumë të shkruaj lirika dashurie. Por gjithsesi mora iniciativë dhe shpejtë bëra për brenda muaj, domethënë kur erdhi herën tjetër në Zvicër Aliu, i them ja lirikat e dashurisë. Dhe u botua libri Ëndra për parajs. Pastaj erdhën kohë tjera, erdhe u rëndua situata 97, 98, filluan pra filloi edhe lufta në Kosovë, ishte ai libri Qiellit po digjem flak në flak. Lindi mallëngjimi, balada vrinit, dege thyer, etje në fjalë. Kthimet, fortunat mi bëjnë pritja, nxitje. Nxitoj të kthehem me dritë etj. Pra, kësisoj, më thonë, kemi vazhduar me kohën, edhe pas luftës, me gjithë se kam pas një pauzë të shkurt pas luftës, sepse ne ishim zonë lufte atje dhe edhe u dojëm ramë, duhej ringritje e vendit, duhej ringritje e përgjithshme dhe kjo sigur na krijoi pak një boshllëk për ta rimar veten dhe për... Me gjitha të unë kam vazhduar të shkruaj, pra shkrimi nuk e kam dali, kam arkivuar gjëra dhe kur një di kur vazhdoj, pra i mbaroj punë dhe atje e marrin veten dhe filloj në seri botimesh, pra ka ndodhë që brenda vitit të botoj edhe 18 libra, pra i kam pasur në për arkiva dhe i vetëm i kam sistemuar dhe i kam botuar. Përveç kësaj, unë editoj edhe revistën Metafora, pra në vitin 99, pas luftës në Kosovë, pa ta filluar të botoj në Zvicër Metaforën. Por me kohën e pashtër nevojshme ta sjellë dhe në Kosovë, e botoja këtu dhe e dërgoja atje. Domethënë, erdhi një kohë kur unë u barta me botimin e revistës Metafora dhe kalova edhe në Kosovë dhe sot e 25 vite, pra një çerek shekulli, me financat dhe forcat e mia editoj revistën Metafora, të cilën ju me siguri do ta keni brenda profilit tuaj me kohën dhe do të në Metafore editoj të gjithë krijuesit e tokave shqiptare, atje gjithçka që flitet shqip, gjithçka të bukur që sill, por se stili Metaforës është një lloj shkolle për shkrimtar, sepse brenda revistën Metafora editoj në formën e një libri. Pra, dua që aty të sjell shkrime që janë një lloj shkolle edukimi për krijuesit, duke botuar dhe krijues të huaj siç janë Borgesi, Kafka, Nietzsche e të tjerë. Pra, krahas këtyre pra dhe autorë të ndryshëm kosovar, profesor akademik dhe miq të mi krijues për të dhënë hapësira të reja edhe krijuesve të ri që edhe ata të prezantojnë në botën e tyre. Në këtë rrugtim nuk e di, ne mund të vazhdojmë rreth kësaj teme. Sa ka qenë e vështirë shkrimet e tua gjatë kohës të okupimit serb? Edhe atë kanë ndalë familja me thonë, hej, çka e ka bënë, pse po shkruan këto? E di që do të posedojmë një gjë shumë trond nga hyçmeti, si thuhet me një fjalë. Lëshmëria jote po më intereson sa ka qenë edhe guxim shmëria jote se ju keni marr pjesën në demonstrata, keni marr pjesë gjithka. Kjo po kam qeft në i tregosh pak nëse ka mundësi. Ka qenë një kohë idealit, por ka qenë një moshë kur njeriu pak mendon për vetveten.
pak me ndonë për vetë vetën, unë e di se unë i kam prinja dhe turmave nga Prizreni, kam pas, më dhënë, 10.000 vetë prapa me dhe më ndalë një herë një miku i më thot, e din thot se sot ka linë quni. Pra ishte vitin 96, 86, dhe ne po shkonim në demonstrata. Kisha ngrit kokën lartë, sepse ishim të ri dhe nuk më ndonim për vetë vetën. Dhe një miku im anash më thot ndalë, dhe të ule kokën dhe të futu më në mes, dhe të se je i Picasso-n. Ndërsa, përsa i përket shkrimeve, gjithsesi se kemi pas edhe këso këshilla, unë kujtoj të ndjerin Ilias Prokshin dhe disa miqë të tjerë, që zakonisht në atë kohë takoshim të kë restorant Koha në Prishtinë, sepse armikun e i pa të okupua institucionet shkencore, arsimore, botuose, si që ishte Rilindja, dhe ne duhet të mblidheshim tek restorant Koha, pra elita intelektuale mblidhe aty. Dhe dërgoj librin tim të parë për të botu aty, kam pas edhe ca poezi për disa heronjë të asaj kohë që binin në për demonstrata. Dhe më thot një miku im, thot, a e ke menduar mirë, thot, se në që fush ke hy dhe ku ke hy. I thash me pak euforik ku të regova, pra Ilias Prokshi këte pyetje ma bën. I thash se unë jam idealist dhe ndoshta dhe ideali unë mund pritet diku, por për këte kemi menduar mirë dhe i kemi hy kësaj pune. Pra nuk ka qenë e vështirë, e thash edhe njerë kemi hecë në për te shpate dhe nuk dije se kur dhe ku të priste e keqja. Me gjitha, ne si jemi ndalë, edhe familia ka pas sfida, sepse të bashkjetosh me familjen dhe ti shohin gjithë aktivitetin tënë të dhe ata nuk ndijen të lirë, pra ndijen në një formë të shtrydhë, dhe ndijen në një formë që mos dalit diçka nga shtëpia, nga jashtë që të zbulohet, pastaj se ti po vepron, sepse ne në atë kohë dhe vepronim pa undalë, dhe më thënë, me aktivitet, me shok, me grupet të ndryshme, organizonim protesta, demonstrata, si në Prizren edhe në Prishtinë, pa undalë, pra në ka ndodhë që edhe në Prishtinë kemi shku. Unë shpesh kam odhtu edhe nga Zvicra, pikrisht për këto qëllime që të shkoj atje dhe të sensibilizoj shokët e mi për ideal. Në Evropë gjithsesi, në Evropë, Francë, Paris, Berlin, Hagë, e gjitha ndej, pra. Ky ka qenë një ideal që... Por kur nuk e kam mendu se ndonjëherë mund edhe në ndodhë. Më kujtohet, kemi pas demonstratën e dyjavore në Gjenevë, diku vitet 90-a. Dhe para selisë OKP-s, kur kthehem Kosovë, më thonë, miq, të kemi pa në për këto televizionet e këtyre komshive tona ndje që i kemi, mosti, sepse nuk duat i kujtoj. I them se, ndoshta e keni ngatruar me dikën, sepse nuk kam qenë unë e fare, në fakt ishte e vërtet ajo, sepse ne në për ato protesta ishim para selisë OKP-s në Gjenevë dhe shpesh edhe lexonim gjëra që na kërkoheshin. Me gjitha ta, mirë që kanë kalua të kohë, mirë që këti populli ka ardhë pak dhe drejt, pak liri dhe urojmë që këj popull tani atje ku është punoj, të veproj, të mësoj, të kalitet për të ardhën, për një të ardhën matë mirë. Dhe jesërisht jam i knaqën deri ku kemi arritë, sepse duhet me mendu në vitet 99 në për Kosovë mund shije vetëm qerë kuajshë. Pra makina ka pas, por se neve na simbolizonin me to, ndërsa sot Kosova është vendi shembull në Ballkan për zhvillim ekonomik. Pra të tjerat vinë nga dalë, duhet punë, duhet mund, duhet sakrificë edhe për shoqërinë tonë që ta zhvillim vendin, ta zhvillim shoqërinë, ta zhvillim brezat dhe pak a shumë ta ndalim këtë trend të ikjes që po ndodhë, sepse neve po na ikë ajka e kombit jashtë. Atëherë, pra të pësë, tash e kam vendosën sa të rukëtimin të në të zbulojmë, se librat të marëm të ledzojmë në me një kohë shumë e gjatë. Ardhja në Zvicër, si ka qenë ajo lëshmëria jote, vendosja jote, supportin që ta kanë bënë njerëzit, edhe si filloj aty shkrimet e tua? Po, edhe ardhja nuk ka qenë dëshira krejt e imja. Unë gjithmonë kam propaganduar për një largim ekonomik, por se sa ka qenë ekonomik, këte e kam zbuluar shumë vonë. Shumë vonë, ndoshta
në dekadën e fundit e them shpesh se kam pas një sfidë. Unë përpara se të largohem nga Zvicra, pra nuk ka qenë në plan fare. Një mbrëmje më vije dikush në shtëpi dhe më thotë se sonte ke kujdes sepse mund të vinë dhe të marrë. Gjergja im në atë kohë ka qenë në pushime, sepse i kam pas gjergjallarë 10 vite më herë tu, dhe i tregoj gjergjajt. A i kishtë dhe një 2 ditë të rinde atje, i thash se do iki, unë do iki. Tha ku, po do iki, thash do gjenë se kështu jenë po. Tha po iki në bashkë. Dhe më merë, shkurton pushimin dhe më merë dhe vinë vendosim. Tu vendosim, po për një herë është këtu kam pas shumë vendastëmi në këtë region të Zvicrës lindore, dhe shpet më bie në gjurë miqët e mi, shokët e mi, shokët e idealit, nga të gjitha trevat shqiptare. Pra dhe një natë vinë të kunë dhe fillën shpalosjen e idealit, kërkesave, nevojave të kohës, sepse kur erdha në atë kohë, diasporën e gjitha gogja të mbyllën, gogja të frikshme me zvete, duke urujt enden nga një, ndërsa ne kishim thyër atë frikat jetë. Ishim për çdo ditë përballë sfidave dhe nuk kishim filluam të mendojmë për organizimin në diasporë, filluam të mendojmë për ndarjen e klubeve dhe shoqatave, sepse në atë kohë ende shumë shoqata ishin në kuadër të monitorimit të ambasadës jugoslave dhe ne filluam të mendojmë për klubet dhe shoqatat të pavarura shqiptare dhe në atë kohë dhe bëmë ca organizime politike, filluam ca aktivitete legale gjatë festave të nëndoreve e tjerë, dhe filluam të mendojmë edhe për organizime të partive politike, dhe me kohën dhe më thënë vinë edhe nga institucionet qendrore të Kosovës, vinë këtu, fillojnë njerëzit lëvizin, bëjmë listat dhe formojmë edhe grupe partitë ndryshme, që ishin të nevojshme, pra aktiviteti ilegal të dilte në legal, ishte qëllimi për t'ja thyër frikën mërgatës këtu, për t'a thyër atë heshtja, atë amullia, atë mbyllje që ishte. Dhe këtu fillojmë, ka qenë një ndjerim Mirman Zaimin nga Gostivari dhe shumë miqë të tjerë që në atë kohë kanë mbështetë shumë, pra ishte brenda javës veç ajo punë. Dhe filluam aktivitetet tona, me ato aktivitete filloi një hapje e mërgatës, filluan, më thonë, u thyaj ajo frika e tabus, filluan të propagandonin, jo në përdhoma, mo, por formuam edhe shoqatat të ndryshme, të cilat ma vonë u bën kra edhe përpjekje për luftën shlirëndarë të Kosovës. Pra, gjithsesi, ky kontribut ka reflektuar shumë në këto anë, por me një përvojë që pastaj filloi të shpërndahej edhe në Zvicër derisa këto shoqata që ishin në ndikimin dhe në mborojnë Jugoslave u thyen të gjitha dhe arritëm që ti nxjerrim nga i monitorimi tyre për t'i panvarësuar. Kuptohet ka pas probleme, ka pas allë. Vendosja ime unë kam punuar regullisht, pra edhe në kompaninë ku sot punoj kam punuar sepse është një gjigant botëror. Pra dhe një kras kësaj kam bërë dhe punën e artit, nuk jam ndalë, në kohën e lirë nuk jam ndalë, unë kam sakrifikuar shumë nga koha e familjes. Dikush thotë se nuk kam kohë të shkruve se të bëjnë diçka, pra pa sakrifikuar nuk bërë atë asgjë. Unë kam heqë kohën e familjes, që më kam kuptuar dhe mirë kuptuar, për t'i dhanë sa i shoshnije. Dhe ta kujtoj edhe një rast, përfundoi lufta më 12 qershor dhe unë thash do t'i kthehem artit përsëri, do t'i isha ndal pak, isha shkëput një ato 2 vite për t'u vënë në aktivitete logjistike të luftës për liri. Pra për këtë pikë nuk do të flas sepse është pikë pak delikate dhe nuk dua që të shpalos shumë gjëra, pra nuk dua të dal në opinion. As nuk kam dal deri më sot, le ta di kombi, le ta di atë dheu im për kontributin që kam bërë. Dhe kthehem, përfundoi lufta dhe kthehem ditën e parë në shtëpi. Pra, kisha dorëzuar detyrat që mbaja nëpër shoqata. Sekretar në një shoqatë, kryetar në një shoqatë, etj.
sepse kisha menduar të kthehem tek librat. Ishte bën një lloj pengese që un ta ndal hobin dhe ky hob që më ndale nuk më pëlqente shumë. Doja të jepja, sa më shumë të jepja dhe kthehem tek familja në datën 12/99 dhe shikoj moshën time. Pra shikoj moshën time kishte hik krejt në ideal. Kur nuk isha menduar tek familja. Dhe i them fëmijëve të mi dhe familjes i them nga sot do më keni më shumë. Sepse i kam dorëzuar detyrat, do të punoj, por do të punoj këtu. Pra, kur nuk e kishim menduar veten, në njëherë se po e harxhojmë jetën krejt në ideal. Pra, ai moment disi më ktheu, më kthjelli dhe thash, tashi që këtë ideal tonin që u realizua falë edhe miqve, falë Amerikës, falë miqve tjerë ndërkombëtar, u realizua dhe u qlirua Kosova, tani më politikën dhe idealin tonë do të realizojnë njerëzit që janë atje, njerëzit që do të marrin detyra, njerëzit që do të paguen për natë punë dhe njerëzit që do të vijen në kryet ati populli për të vazhduar. Nërsa ne do i kthemi punëve tonë dhe pra unë kam vazhduar pastaj edhe nga shoqatat paka shumë jam të heq për të shfrytëzuar kohën me libra. Atëherë do të pës, unë kam pa shumë gjana këtu të te, po si ke mujtë brebur me i redit romanin, tregime, dramat, prallat për formi, gjithë gjanë që kishe bajnë, enciklopedie, gjithë shka, si i ke pasat fokusin atë orientimin sot për shkruun për këte, nese për shkruun për atë. Nese për e bën këta, kjo do të me qenë një trun shumë i zhvillun, ose një trun i përcaktun, këtë detaj duhet ta dit, lutem. Ta tregoj një sekret të punësime. Pra, shumë bukur e keni pikas ju dhe më bje rallë ose nuk kam folë për këtë fenomen të punës. Jam shumë strikt në punë dhe në punën time vjetore, zakonisht nga janari, filloj të më thëmë ti rëndis librat që kam në plan, apo vinë automatikisht, pra, koha janarit fillon, i vënë në tavolin të gjitha ata librat që kam në plan, pra, të gjitha ata stile, zhanre, dhe çdo ditë nuk je disponuar të shkruash tregim, të shkruash roman, të shkruash poezi, apo dhe diçka tjetër. Por, sot për shumë të vje ideja të shkruash poezi, dhe ke librin poetik për para në tavolin, pra, më ka ndohë t'i kem 9 ose 10 libra në tavolin, pra si fillim, si mapes, si ide, dhe pastaj gjatë punës vjetore, kam hedhë, si kur kokrat e grurit kur i hedhë në një enë, dhe me kohën më lidhen ato. Pra, në këtë formë punoj në të gjitha zhanërët, gjatë gjithë vitit, dhe kur vjen një kohë, ndoj libër përfundon më herë, ndoj libër më vonë, dhe pastaj këto filloj të përgadis të shtecin në botim dhe kësisoj. Por zakonisht e përgadis edhe gjatë vitit dhe kryesisht e la pun, 10% e la, kam një vizion të kompanis ku punoj, kur vje fundi vitit punën e reduktojmë dhe lam për 3 muajorshin e parë të vitit tjetër pa punë që mos ngelim i pa punë. Dhe kësisoj edhe unë, pra, një pjesë të botimeve të mia i la për janar e mars që kem të filloj dhe pastaj duke punuar me kohën të vinë dhe të tjerë. Librat, poezia është, si më thonë, një hartë që e bën kudo, mund të shkruan kudo dhe aty ku lindë frimzime dhe unë kam dëshirë që ku lindë frimzime dhe i shkrua, i bëjnë notica dhe ato pastaj i përpunojnë në shtëpi. Tek romanet për fëmi ose librat për fëmi, poezia, fabulat, tregimet, pra gjithë kësaj unë kam dash ta sprovoj vetë vetën në gjitha llojet, në gjitha zhanret e artit letrar. Ta sprovoj vetë vetën dhe më duket sikur e kam gjetë vetë vetën, sepse kam qenë në gjendje të shkruaj në secilin zhanër. Është një punë kolosale që kam bërë me vetë vetën në përgatitjet e mia.
në punën time, sepse njeri o dhe duhet lexoj shumë, duhet përgatitet shumë për ta kalit, për të ardhur deri këtu ku është. Dhe kjo kalitje ndoshta ka ndikuar. Unë i kam dhënë për shemb letërsisë për të rritur, i kam dhënë poezi shumë, i kam dhënë roman shumë, kam dhënë esë, kam dhënë tregime, por edhe libra parapsikologjik. Kam diku 4 libra parapsikologjik që janë të mrekullueshëm për edukimin, për janë prekin çështjet caktuara. Pastaj tek letërsia për fëmijë, edhe këtu i kam lëvruar të gjitha zhanrët e shkrimit, qoftë romanin për fëmijë, qoftë poezinë për fëmijë, qoftë përhallat, tregimet. Pra jam mundu edhe kësaj bote, sepse dihet mirëfillit se tashin Kosovë ose përgjithsisht në tokën shqiptare pak krijues krijojnë për letërsinë për fëmijë dhe sikur na bombot po përkthejnë, shtyp shkronjat po përkthejnë dhe po botojnë që mi tanë të mësojnë pra nga literatura huaj. Dhe me që e kriot pak edhe unë e shoh dhe të drejtë. Pastaj zhanrët e tjera, zhanrën e kritikës, unë kam kritikë diku nja 2000 vlerësime kritike për miq, për libra dhe dërën tani kam arritur të botoj nja 1200 faqe të librit me kritika. Por se gjithsesi do të vinë koha ku një ditë edhe do të gjejmë edhe forca edhe mbështetje dhe t'i botojmë. Të them edhe këtu me që u hapë edhe kjo çështje, mbështetja ekonomike, si më thonë, ka qenë kryesisht e imja, kryesisht kanë ndarë nga financat e mija dhe ta shi për shifra nuk mund të flasim kur flitet për 220 libra, sepse për shifra ekonomike nuk mund flitet ma se sa është shpenzuar. Fati im, unë jam gjenë mirë ekonomikisht, kam punuar shumë, dhe kjo më kanë ndihmuar, sepse nuk flitet për 1 mishe, 10 mishe, por flitet për 100 mishe këtu, pra dhe edhe këte ja kam arrit. Me gjitha të kam pas në forma sporadike, kam pas mbështetje ekonomike edhe nga miqë Zvicran, që më kanë mbështet në botime, kam pas mbështetje her pas herë edhe në Kosovë. Por këtu duhet potencioj edhe këtë fakt se edhe unë kam mbështet shumë krijues, shumë njerëz që botojnë edhe ata. Dhe në të gjitha format i kam mbështet, qoftë në forma redaktoriale, recensim, apo edhe botime të ndryshme, u kam bërë edhe shumë miqve që ju në profilin tim në Facebook mund të shpalosni edhe vetë dhe mund të i vërtetoni të gjitha këto që po i them. Pastaj, si vjetë, mund të themi edhe këtë fakt se pas 25 viteve, pas një qerek shekulli, metaforën tani më ka filluar të më botoj Ministria Kulturës Kosovës. Dhe si vjetë më kam bështet me 4 botime të revistës Metafora dhe 2 romanet e mija, pra 6 libra si vjetë mi ka botuar buxheti i qeverisë Kosovës. Dhe them se më në fund, më thonë, Metafora ka hyrë në profilin e ministrisë dhe shpresoj që në vazhdim edhe ajo të botoj. Atëherë, kam një pyetje, ku mund të gjindin këto libra, se me sa kam pa, më duke që janë të botuar, gjithsej 10 libra i kejtë botuarë, edhe ku mund të gjinën, a mund t'i blenjë njerëzit në përmes Amazonit, apo ku mund t'i gjenë, ku mund t'i blenjë këto, a ka në informacion që ta kemë për shikuesit tanë këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe kudo që qoftë që në ndëgjojnë, që t'jenë në kontaktin, se me të vërtet, kjo është një fenomen i madhë, që të shkruhen 220 libra, edhe duhet t'jetë një support i mirë, duhet njerëzit të hynë dhe të lexojnë, dhe të shofin se po mduket ju nuk ishit lan asë një plam pa anashkalu për të rëfyër në këto libra. E kështu që kisha po shumë dëshirë se me të vërtit unë kam korrigju të nisim të flasim për si cilin libër, përse dhe të nga me një kohë gjatë, kështu që unë kisha thonë të gjithë dhe gjusit të shkusi që në shikojnë, të shkojnë në faqen tonë të profilit të Facebookut tonë që ki Gzim Ajgeraj, dhe të shkojnë të shikojnë se me të vërtet kanë qka shikojnë, kanë qka shofin, edhe do t'i transmitojmë edhe këto librët e tua që i ke,
Kështu që na tregon se lutem se më zis po pres. Faleminderit. Unë në njërin nga librat e mi kam botuar në 12.000 ekzemplar dhe është ribotuar edhe dy herë të tjera. Por se këtu kam pas fatin që personazhet e ndryshme që kanë marrë pjesë në ato libra, pra janë libra monografik, se kryesisht kam shkruar edhe për luftën Kosovë. Harrova të them edhe tjetë pjesën tjetër të etnosit që kam dikur rreth 21 libër, kryesisht të etnosit Vrinas edhe aty. Dhe këtu ka qenë pra libër që është botuar me më shumë të ekzemplar, pra 12.000 ekzemplar. Të tjerët libra botohen në numër pak më të vogël, botohen 1500, kësisoj 400, dhe sepse është mundësia buxhetore ajo që na i dikton para neve, ne do të kishim dëshirë, por ndërsa tek shtëpitë botuese shikojnë profitin ekonomik dhe ato nuk lidhen për asnjë kusht tjetër. Dhe duke pas parasysh pra këtë numër të ekzemplarve të caktuar, jam shumë i orientuar të dërgoj libra nëpër biblioteka, kryesisht nëpër biblioteka, duke filluar nga Biblioteka Kombëtare e Kosovës, pastaj nëpër bibliotekat e Shqipërisë, sepse atje lexohet libri më shumë dhe këto 3-4 vitet e fundit thuajse jam komplet në Shqipëri më shumë. Do ta flas arsyen pse. Pra të gjitha këto libra jam shumë i prirur t'i dërgoj më shumë të nëpër biblioteka, t'u sjell miqve, gjenden në Prizren librat, në Prizren, në Prishtinë pak më rrallë shkoj, por dërgoj përmes miqve të mi atje, kryesisht njerëzve që studiojnë, njerëz studiusve të ndryshëm të albanologjisë, që ndoshta me kohën do të profilizohemi dhe do të marrim edhe ne atë meritën tonë brenda letërsisë shqiptare. Pra kryesisht të libra gjenden në për biblioteka dhe në të shumë të në raste dhe në publikime ekonomik, elektronike, më falni, përpiqem të bëj, me gjithse akoma s'kam kriju një profil për të botuar në PDF libra të tjerë, ndërsa mitë që mi kërkojnë, u adërgojnë të gjitha në PDF për t'i lexuar kudo ku janë. Pra kjo... Kam dëshirë nëse kam mundësi më në tregu, atë do të kishit vepruar se këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës, unë jam edhe këshilltar për kulturë e artë në Vatër. Këtu kemi vizituar para disa ditë disa shkolla që ka këtu, disa biblioteka që ka këtu. Atë do të kishit bërë një gjë që të bini edhe knena. Tashi, po e lidhë këtë tjetër, po e tregoj një fakt, unë kam bërë edhe aktivitet me lidhë me krijues shkrimtar, pra kam krijuar një lloj karvane të shkrimtarëve dhe kemi bërë aktivitete një 4 vite në për gjitha shkollat e Kosovës, duke shkuar, duke mbajtur orë letrare, por duke dërguar edhe libra, duke quar edhe libra atje, dhe unë nuk e di gjithmonë ku kam shku, me qindra libra kam shku plot duke u lënë shkollave. Pra kësisoj, po të ishte mundësia, pse jo, do t'i sillnim me shumë kënaqësi dhe ndoshta në një mundësi që do t'na krijojnë edhe do t'a dërgonim librat. Unë nuk jetoj nga libri, jetoj nga diçka tjetër, nga puna ime që bëj, dhe nuk jam shumë i lidhën për ekonominë e librit, pra. Dhe e konvertoj në art, në letërsi, dua ta përcjell tek njerëzit e mi, pra, që ata të shohin ashtu siç e shohin botën dhe ecjen përpara. Këto në Amerikë është edhe shoqata e shkrimtarëve shqiptaro-amerikane, që është në New York, është një ndër shoqatat më të mëdha botërore shqiptare që është këtu. Kishte qenë shumë mirë që të japmi të shkëmbeni kontaktet me të dhe besoj që kishte qenë shumë mirë që të jesh edhe musafir këtu, se marrin edhe sjellin shkrimtar, poeta, sjellin njerëz nga mbar shqiptaria. E kështu që do t'jeti edhe një fenomen i madh, se këte bashkë kom bisedu edhe me ta, edhe do t'jeti një privilegjë. A ti të kështë pranuar? Tashi, unë jam shumë i lidhën këtu në kompani, por me shumë knasi, pse jo, ndoshta në një të ardhme edhe mund të bëha që edhe të vim, pse jo, me shumë knasi, pra, por kur ishte tek libri,
Te Atlantiku pak problematik sjellja e librit dhe sinqerisht është një hall, goxha një hall. Pra është një shkëputje. E kërkoj shpesh një bashkëpunim të tillë. Arsyeja është është metafora, sepse unë pak fola për metaforën, por herë mas here ne botojmë shkrime të krijuesve të shqiptarëve në Amerikë. Herë mas here sjellim shkrime këtu dhe i botojmë në metafora, por dua të shtoj këtu edhe një fakt. Thash kam dalë në Shqipëri më herët, sepse po vinë temat vetvetiu, pra ka për çka të flitet. Duke parë punën time me metaforën, unë kam dashur që të mbuloj edhe një pjesë të Shqipërisë, sepse tani më në Kosovë veç revistat në letër gati kanë përfunduar. Kanë vetëm revista elektronike apo portale elektronike dhe jo në letër. Dhe duke pa këtë fenomen, unë jam përpjekur ta ruaj metaforën, por të dalë edhe në Shqipëri me revistat e tjera. Këtu në këtë pikë ku jemi, ka 4 vite që kemi nxjerr në Lezhë revistën Pena Art me një bashkëpunëtor mik e timin prenda Sidia. Dhe ajo është editore për Shqipëri, pra e Penës së Art, ndërsa unë nga Pena Art jam editor për Mërgatë dhe Kosovë. Dhe kësisoj kemi bo revistën e dytë, ndërsa më vonë vije formohet klubi i artistëve dhe krijuesve të veriut të Shqipërisë dhe atje nxjerrim Rozafën në Shkodër. Pra edhe Rozafën si motër të revistës Metafora e nxjerrim. Këto ditë, pra nuk dua ta shpalos krejt projektin, këto ditë do dalim në Tiranë me një revistë të re, po të kësaj natyre, të formës së metaforës, dhe ndoshta mund shkojmë 2 javë, por me editor të tjerë, duke qenë unë promotori i saj, pra duke qenë shtytja pregaditësi i saj, për të dalë edhe në Tiranë me një revistë tjerë. Ndërsa, duhet të ashtoj edhe këtë fakt tjetër se që nga vitit 2013, Lidhja e Shkrimtarëve të Kosovës, ku unë jam antar, sepse jam antar edhe i Lidhja e Shkrimtarëve Zvicran, ADS quhet, dhe i asaj të Kosovës. Në 2013-ën, Lidhja e Shkrimtarëve më kërkon leje për ta botuar metaforën si organ të lidhjes së shkrimtarëve dhe i jap leje pra editor për Kosovë në një format pak më të madh, në formatin A4, ndërsa unë editoj në formatin A5 në formën e një libri. Pra Lidhja e Shkrimtarëve ka lejen time që sot editon metaforën nga 2013. Pra, kësisoj edhe përmes revistave kemi arrit të mbulojmë atë boshllëkun që mund ta kemi me libra, pra nuk mund ta arrim të gjithën me libra, sepse duhen libra. Toka shqiptare sot janë të hapura shumë, është hapësire madhe, duke menduar shqiptarët në Maqedoni, duke menduar shqiptarët në Shqipëri, deri atje në Jugë dhe duke menduar Kosovën, Preshevën, Malin e Zi, gjitha këto toka, sot nuk mundi mbulojmë me një libër. Sot është bërë mirë që këto mediat elektronike, rrjetet sociale, kanë krijuar një hapësirë, një njohje dhe për njerëzit që duan të lexojnë, ne u përcjellim me shumë kënaqësi. Gjithë ata që na shkruan, kërkojnë ndonjë libër, unë u përcjell në formën PDF dhe e kanë mundësinë ta lexojnë. A ke marrë çmime? Çmime kemi marrë mjaft. Kështu kam një herë jam shpallë edhe shkrimtari i vitit në Kosovë atje, pastaj çmimet e tjera ka mjaft. Edhe këtu kam prapa me, nuk di nëse duke, nëse jo, janë mirë njohje, janë çmime, janë shpërblime. Po, thonë drejten, në këtë pikë, jam shumë pak i dhanën. Nuk vrapoj shumë. Shumë pak i dhanën, sepse her mas here kemi vrejtje edhe në për juri të ndryshme, kur fute, kur konkuron diku dhe e shet ashi njerëzit, po e dim në shqiptari i me gjithë, nuk kemi qafshehin. Unë pak konkurojnë këto, sepse ka ndodhë që shpesh t'i sho lojrat dhe nuk duha t'jen pjesë e tyre. Një pyetje të ambël e kam. A do t'a trashëgosh në familje, apo a prej antarët familje, fëmijët, a do t'a trashëgojnë, a dojnë, edhe si e presin? Shumë faleminderit. Kjo çështja e artit pak është edhe me lindje, jo vetëm me shkollim, me përgatitje, me punë.
është edhe me lindje, thonë nëse ta ka dhënë Zoti, s'un ta marr askush, po nëse do më ia dhon dikuj, nuk mundesh më ia dhon, vetë sepse tjetri se ka. Pra, këtu në këtë pikë, themi drejtën e vështirë është, unë kam pas dëshirë që një investimin, por në vendin ku po rritemi, në vendin ku jetojmë, ku po rriten fëmijët, në vendin ku jetojmë, është e vështirë, pra unë kam qenë atë sot 38 vjetë, ata kanë profilet ndryshme të profesioneve, ndoshta mund të dalë dikush nga gjaku familjar që dikur mund, por për ky brez do më dhënë jo, tashin besat janë endë të votë skleato, 9 vjetë tjetra, 7 eksisoj, dhe nuk e besoj që mundet, sepse thash është me të dhënë në pak e mund. Agim, të flasë me ty, unë nuk do të alo vetëm e këtë emision, do të mundohem në vijem që të bëjmë një emision se po përshka kohës, po më mungojnë disa gjara që pjesë të recitimeve këtyne, po besoj që së shpejti, do të kemi edhe një pasyret, do me të emisionit që do të recitojsh edhe nga këto gjara që ke po dhe t'japim shansë. Por kësaj rrëve, unë duhet të falemderoj shumë se ishte knatësia imja me të vërtet të shpalosim rrugëtimin dhe sakrificën tone për këto shkrimet e tua, për këto gjërat që i ke bën të mrekullueshme. Unë të kisha falemderuar shumë që ishe së bashku këtu me Noli Show, Noli TV, po mos të harrojmë se na ka ardhen edhe prej Kosovës pija më e bukur Golden Eagle, ku mund të gjenë këtu në Boston dhe të shikojnë në faqen tonë, në faqen tonë. Her pas herë edhe më përdojrë. Edhe, kisha pas dëshirë një mesaj të ndin të bukur për të gjithë shqiptare që në ndëgjojnë anë mbanë botës. Faleminderit në mundësin që në krijuat ju neve. Po, mesajim do t'ishte që ne të punojmë, të veprojmë. Jemi në kohë të liga, jemi në kohë ku në këto kohë të razimesh, të përgjithshme në botë, dhe ne mirë po i shohim këto. Pastaj jemi në kohë kur një hije e zezë gjithmonë na rrin mbi kokë dhe ne duhet jemi syqel për këtë dhe duhet punojmë, pra si shqiptar, duhet punojmë se ndryshe dhe jemi sa më të bashkuar. Po su bashkuam, rreziqet do t'i kemi gjithmonë shumë afër dhe gjithmonë do të na ndjekin. Pra të punojmë pa u ndalë, nuk duhet t'i themi vetës jo s'kam kohë, njeri u kur donë duhet sakrifikojnë nga diçka tjetër dhe duhet punoj për diçka të bukur. Pra kur njeri u donë, dëshiron dhe vendos, pra mundet gjithmonë edhe të gjej kohë edhe të krijoj diçka të bukur për të lënë, në fund të fund për të lënë brezave, sepse nuk është vetëm për të jetuar, por duhet që diku, më thënë, të krijojmë dritë edhe për të tjere. Pra, u mua më vjen shumë keq kur kokat e mira, kokat intelektuale, ndodhë dhe shpesh edhe profesor universitar, kanë ligjëruar 20 vjetë dhe nuk kanë lënë as punime shkencore të vetat. Pra, më vjen shumë e rëndë, jo, më falë që po e prek këtë pikë pak, por se nuk duhet quhe gjitha dije kot. Thonë, e them një fjalë shpesh, thëmë nuk duhet që trunin, intelektin, ta marrim me vete në varë, por ta lëmë trashëgimi në këtë botë, sepse i duhet kjo përvoje, jona, i duhet brezave. Unë uroj dhe po them edhe një fakt tjetër, sikur unë sot të kisha këta libra që kam për t'i lexuar në kohën time, sepse kemi pas të ndaluar, për t'i lexuar në kohën time, nuk e di ku do t'isha me një atë ideal, me një atë vizion, por se po vinë kohë të mira për brezat e ri që ata të mësojnë, të lexojnë, të punojnë, por edhe t'jenë syqenë, por në edhe një porosi tjetër të jemi pak adhëtarë, të ngulim kam për atë dhe ta duam atë, jo me hile, po pa hile, të vendosur, të drejt dhe të sinqer gjithmonë. Faleminderit shumë, zotëri. S'ka problem. Faleminderit edhe për juve. Për mundësinë që na krijoi, ju përshëndes juve edhe një herë, gjithë shikuesit, gjithë Amerikën andej dhe faleminderoj përjetësisht i përulëm për mundin dhe sakrificën që ka bërë Amerika për ne. Faleminderit.
E prata, nderuar shikus, anë bon botës ku jeni, ishte knetësia ime që e pata sot një tëftuar të veçant, mund të tem jashtë masë të veçant, personi që ka shkruajtur mbi 220 libra, shkrimtar. Fjale e bukuritina është quajtur shkrimtar, po me përmbledhje shumë të madhe. Pra, deri në emisionet e radhës, me Noli TV në kanalin 39, ku mund të shikohet edhe në Nimi TV, në kanalin 250 në anë bon botës. Pra, ju falenderit dhe mirë mbeqi deri në emisionet e radhës me Noli Show, Noli TV, mirë mbeqi.